Rut, ti shef televizor në kohën që flasim? Toko, ke parë televizor? Se ti qa duhet them në lidhje me këtë gjë, dhe me thënë, do duhet, në base do duhet thëja që shoh, po... Vërët atë që bënë vërtet, më thuaj. Po, e vërteta është jo. E vërteta është që një shumë njerëz punojnë me që punojnë media, mm-hmm. ose që kanë punuar në media që nuk shohin më. Po ti nuk shet televizor sepse është diçka që je i mësuar në këtë forme që nuk të pëlqen të shohësh apo nuk shet se s'kesh të shohësh. Shikoj, me thënë të vërtetën, si shumica e njerëzve, jemi orientuar besoj në një gjë tjetër, në platforma që janë në telefon, që janë rrjetet sociale. Apo në YouTube. Që mendim ke për këto programe që po bëhen kote sot me? Kanë datë sa programe? Në televizor. Ti? Në televizion. Në televizion, po. Po, me thëmë për tërën, duke që nuk shonë. Sërëse, të në preva prapë, do me thënë, ti, po le pak më parë, po thoi që ideja jo dhe të bërrit atë programin e makinave, është e veçantë, ashtu është vërtet, është e veçantë, është gjë që nuk është bërë ndonjëherë në Shqipëri, unë si kisha parë ndonjëherë. Kanë tentuar njerëz të bëjnë programe të ngjashme, po ajo që bën ti është ndryshe, edhe kjo është evidente. Mirë, po ndërkohë kemi parë gjëra që janë të ndryshme këto kohë të fundit. Ka pasur, unë zot përmend emra tani as televizione, po ka pasur tani, po e ndryshme ajo gjithmonë është e bukur për të parë, ose ndoshta është shumë e bukur për të parë. Pra ne po të pyes ty, domun çfarë mendimi ke realisht për ato që ke parë që janë risi po themi te ekraneve në Shqipëri. A bëhet televizion sot vërtet, kjo është pyetja ime? Unë nuk e di në që se kanë të drejten për të folur pa tjetër. Po të drejten e kam, por nuk e di në që se kanë kompetencën për të gjykuar në që se bëhet apo s'bëhet. Mendoj sinqerisht nga rëndvështrimin që nuk përse bëhet në një TV kush e di se çfarë, sigurisht se nuk bëhet asgjë kush e di se çfarë në Shqipëri.